mbërritur në Shëngjergj, këtu ku do t'jemi stacionuar për vizitën e sotme në një restorant shumë interesant. Një restorant jo vetëm interesant, por edhe një pamje tepër interesante. Ambient i shkëlqyer, një lum i pastër qarkullon dhe zonat malore kodrinore shumë të bukura ne. Në mbi të gjitha dy gatime shumë interesante, kështu që qëndroni me ne për të zbuluar më tepër. Atëre kemi ardhur tek kujtina Villa Disha, ku na pret Besi i Zotit Shpis. Besi, përshëndetje, mirë se erdhët, mirë se erdhët. Kënaqësi të vim edhe ta shohim pak më nga afër. Kishim dëgjuar shumë, unë veçanërisht isha shumë kurioze. Pjesa e Shëngjergjit mua më pëlqen njerëz zakonisht dhe më në fund kam ardhur ta shohim nga afër restorantin, bujtinën dhe gjithçka që ju ofronin. Për sa kohë funksionon? Ne funksionojmë për 5 vitesh. Kemi hyrë në vitin e 6 ta pasa vastas. Dhe restorant dhe hotel, fal, pandemi. Në restorant kemi 4 vite, ndërsa bujtinën e kemi hapur më parë. Domethënë po gjithmonë kemi funksionuar dhe restorant dhe hotel. Po restorantin e kemi ndërtuar pak më vonë. Ka lindur si një lloj nevoje detyrueshme. Kur vinte bujtës tek Villa Disha duhet konsumonte diçka të shijshme pa diskutim. Sigurisht, atëherë vendosëm që të bënim në restorantin këtu pranë në bujtinën, se bëm të dy ani. Besoj ti ke lënë në Itali, ke jetuar andaj po. Kam jetuar 10 vite në Itali, pas 10 vitesh u ktheva, andaj kam një experience prej 7 vite në kuzhinë, po. 7 vite kam punuar andaj në kuzhinë, të kryesisht në agroturizëm, kam punuar dhe atje. Pra dhe ata e bënin të produktet që si që kemi netin gjashtë, po temi ketë si në një gjekë shumë? Po, në vënd të vënd, po jo shumë. Në Italia më shumë është salam, salam, rrë, të prosit. Po, janë këshu ata, të delikatesa, ne jemi të tradicionalja jonë. Po, sigurisht. Ke qëndruar tek stili tradicional i gatimeve, duke shkuar për shtat edhe bujtinës dhe zonës ku ju ndodheni? Kryesisht ne bëjmë vetëm kuzhinë tradicionale tashmë, sepse në fillim kur filluam hapjen, që si ishte ngritur akoma restoranti, filluam bënim një miks edhe Italie dhe Shqipërie, duke qenë se unë jam i aftë që t'i bëj të dyja. Më shumë e nga problemeve. Do me thënë, asni nuk i kërkon të këto mikset të ndryshme që ne plasim dhe atëherë ju këtujem sërisht guzhinës tonë tradicionale dhe duke përdore vetëm ushqimet zonës. Cilat janë disa gatime që ju i keni specialitetin tuaj, ose që preferohen më tepër? Do me thënë, tute ne më shumë preferohet mishi i qingjit në bidon, ose i kecit që bëhet me qumësht, ose heli, ose pastaj bëjmë në mish me saq. Pastaj pula tona që janë gjithmonë të freskëta që ne i rrisim dhe vetë janë gjithmonë. Pula fshatin? Po, pula fshatin, sigurisht, fshat, pula fshatin. Edhe këto janë kryesisht, pastaj djatrat apo turshit e gjithë këto gjëra të tjera. Lezeti që shoqëron. Në duhet të bëja për bitonin janë shumë kurioz. Po edhe në vetëm bakë imët apo mund të bëhet mund të bëhet edhe edhe mishi viçit mund të bëhet pa diskutim, por kryesisht preferohet keci ose qingji, duke qenë se janë më. Do vim një ditë tash në fakt. Sigurisht, patjetër. Është një biznes që ka mbetur brenda familjes apo? Është një biznes i mbetur brenda familjes, ne punojmë të gjithë si shtëpi. Domethënë fundjava kemi edhe punëtorë të tjerë. Patjetër, meritën e fluksit është domosdoshme që të vijë edhe ndihmë ekstra. Po sigurisht. Punëtorë, është e vështirë sa kam dëgjuar që janë larguar shumë, por punëtorë si ka mangësira. Si gjithë Shqipëria për shembull dhe ne kemi nevojë për punëtorë. Gjithmonë asnjëherë nuk mbaron ajo nevoja që të duhen punëtorë, por po të rinjë shkollës, që në 16-17 vjetë. Ato i marrin, Sigurisht i angazojmë edhe familjet e tyre janë të lumtur që ne normalisht i marrim punën, i mësojmë edhe që të vegjë në mësojnë me atë edukatën e punës, sepse është shumë e rëndësishme. Nuk është ndërkohë shefi e ti edhe mamaja. Edhe mamaja. Sabi, që ne do të atakojmë pak më vonë. Megjithatë, shkojmë shojmë pak edhe dhomat para se shkojmë në kuzhinë më pas? Normal, do të shkojmë edhe dhomat.
Dhe kjo është njëra prej dhomave. Po. Kjo është familjare. Njëra prej dhomave, dhomë familjare, e cila ka një krevat dopio dhe dy tek, sepse po kur të vi unë tani ndodhe për një përvajzën e vogël, se jam me tre fëmijë. Po do ta bëjmë një portativ, nuk e shoh kështu. Jo, do të fleri me nese, ti do ta bësh. Besa ta gjen zgjidhen për çdo gjë. Sigurisht. Dhomat janë të përshtatura edhe për familjar, por ka edhe për çifte, besoj. Edhe për çifte. Ka edhe dhoma pak më të vogla. Sigurisht, pak më të vogla se këto. Dhomat janë të stilit të vjetër, pa ndryshuar, domethënë, si konstruksion, muret janë po ato që kanë qenë, siç i kanë pas bërë ato të parët tan me mur 1 metror, tipi mur masiv. Muri që se gjen gjë. Asgjë fare. Pas telefoni nuk kap. Jo, nuk kap sepse nuk kam. Sigurisht pak ato pengon dorë sa ti madh. Dhe domethënë një kemi lënë, një munduar që të mbajmë ato originalitetin e shtëpisë. Dhe një detaj është edhe soba, që mua po m'pëlqen shumë të drejtë. Kemi ngrofjet janë edhe me sobë, kemi edhe dhomë me oxhat, brenda. Perfekt. Dhe për efekt të disave, për shembull që e kishin çiksin bezdishë, kemi vënë edhe ngrofin me kondicionerin. Televizorin e keni, hapësirën. Gjithë të mira, çfarë të duan më? Ngrohtë, po, ushqimin shumë të mirë kanë nga ana tjetër. Sigurisht. Mund të vinë të rinë sa të duan, nuk kemi nga këto kufizime që duhet vish vetëm 2 ditë, 2 netë të tjerë të tjerë. Mund vish një natë, 2, 3 sipas dëshirës. Këtë e kemi lënë gjithnjë në varësi të klientit sepse kjo është gjithmonë më e thjeshtë dhe më e mirë për rezervimet, domethënë që bëhen. Dhe me qa vërare, për gjithë ata pushtosa që vinë, ka mundësi për të shëtitur në buzlumit, sigurisht, të shofjim panoram shumë interesante. Ka shumë vënde dhe të kryesisht ata që vinë sidomos të huajt, po edhe shqiptarët tashmë kanë filluar që të bëjnë shumë hajkë. Dhe ecin e pak, dhe ecin e kur nuk përtoni betë. Dhe me të një pjesë e mirë atyre që vinë, të gjithë kërkojnë për shtigje dhe tashmë ne kemi nisur të bëjmë dhe një shtek të afer. Po? Dhe për ata që nuk dua të bëjnë një rrugë të gjatë për shkak të malit apo kështu, kemi bërë nëpër tokat që ne punojmë në me prodhimet tona, ku të gjithë klientët që do vinë këtu ne kanë mundësinë të kalojnë poshtë të shikojnë edhe të gjithë mbjellat që ne kemi dhe ofrojmë për klientët tanë. Një eksperiencë plot. Futin do pak në punë? Ai që ka qef. Kush e ka me qef edhe e provon. Gjithmonë rrisë diçka se të mbjellë 200 nuk kanë asgjë. Gjithmonë ka nevojë për punë, kështu që edhe për ndihmë. Çfarë kapacitete kemi me dhomat? Ne kemi 6 dhoma gjumi, secila me banjo me saj brenda, domethënë banjo. Banjon, balkonin, disa dhoma. Kështu të katë dytë është gjithë me balkon. Sa katë parë normalisht ka vetëm lulishtën përpara, nuk ka. Mund të dalin ta shijojnë. Sigurisht. Ka gjithë oborrin për balkon. Me 1950-ta. Kë karta antarësisë besoj që po. Kurse ky libër është i 1920-s besoj. Sa çeti kam këtu shumë ato një. Dhe shkrim në pasë, shumë interesant. Sa çon shkrimi shqip, ndërsa kjo këtu nuk kuptohet se çfarë gjua është realisht, sepse po i kuptonte ai që ja dinte 1000. Kush ka ardhur që vinte këtu ai që kanë treguar? Po, nuk e kuptojnë sepse mund të jetë osmanishte e vjetër e shkruar. Që është e pakuptueshme domethënë. Shumë e veçantë. Po. Këto libra tjerë pastaj, janë libra të Tim Meti, a i ka qënë drejtori shkollës, të më shëngjerës, mësuës, gjyret rësie, gjithë po. Edhe i mora i vura këtu që njerëzit kenë mundësi të lexojnë sepse janë libra të vjetër. Të vjetër të gjithë dukan, edhe të ruaj të mirë. Po, janë një pjesë të tyre ishte prishur kur u ktheva nga emigrimi, por pjesa që ishte në gjendje të mirë, i mbajtëm, i ruajtëm dhe ja ku janë sot. Janë fotografi monumentale. Monumentale, po të muzeum. Të muzeum, edhe të... Ato është shumë interesante janë të arkitekturës kam vjetër. Po përgjithsisht vinë vizitorë të huaj apo shqiptarë? Vizitorët kryesisht janë të huaj gjatë verës, pranë verë, verë, vjeshtë janë më të shumët. Por normalisht kemi dhe shumë shqiptarë. Jemi futur në kuzhinë tashmë, gati për recetën e parë që do t'ju tregojmë në ditën e sotme. Ne do të degustojmë edhe shumë gatime të tjera tradicionale që mund të vini të provoni këtu, por ne do t'a gatuajmë një bukë misri dhe do t'a qajmë. Shefi i kuzhinës Sabi do t'na asistoj duke na dhënë direktivat edhe për t'na mësuar se si ta bëjmë këtë recetë. Përshëndetje. Përshëndetje. Se vemi të gjetëm. Mi se erdhës. Ai gatë emrin e ka shumë modern, Sabi. Sabi. Faleminderit. Faleminderit shumë. Tu kemi sjell disa nga produktet
cilat na do të ndihmojnë për të përgatitur bukën e misrit, duke si prodhimi thjesht, po nuk është dashja thjesht besoj gatimin. I ka një dy sekrete, sapo na i shpjegon ingredientët që do të përdorim. Thjesht duhet milli misrit, që në misrin e kemi tonin, mbjellim këtu dhe e prujmë. Në ato, kur para se të fundeshim popolat me misër, si të thonë atyre? Kuçek, kotec. Kotec. Kotec misri. Ne themi muska misri, diçka. Ne, s'është. Që janë shumë misrat e lidhur bukën me natyrë. Do të përdorim miellin e misrit, tjetër? Kript, ja ku e ke dhe kripën, pak sheqer, pak maja, pa. Ujë të ngrohtë, vaj ulliri. Vaj ulliri. Dhe në fund fare kemi tepsin ku do të vendosim edhe bukën me brumin që ne do të kemi përgatitur paraprakisht. Pse është pikërisht kjo tepsia? Duhet tepsi e djegur, se nuk del buka nga tepsia e pa djegur. Kështu që duhet patjetër e djegur. Sa një sekret që duhet e djegur. Do ta dini të gjithë, por ja lajmëroj e tham, nuk do të ndatë të sekretin kryesor për të gjitha anvisat, megjithatë nuk është më sekret se ne kemi javë pas jave që ju zbulojmë këtë për gjithë ata që ndoshta nuk e dinë. Anvisat e dinë mjaft mirë këtë sekret që mielli Ola është ai që është për të gjitha llojet e gatimeve dhe ne kemi zgjedhur pikërisht miellin e misrit Ola, e gjeni në formatet 1 dhe 2.5 kg. Gjithashtu kemi apo 25. 25 kg, edhe 25 kg, se ngatrohem dhe unë dhe njëherë. Keni shumë dëshmërinë e miellit Ola, ne kemi përdorur pikërisht të misrit dhe gjithashtu dihet që miellin e misrit dhe miellin Ola në përgjithësi e gjeni në të gjitha pikat e shitjeve në Shqipëri, edhe në Angli dhe mund të bëni edhe porositë tuaja në mielli Vispoç Atlas. Pra, gjithë shqiptarët që janë aty në Angli mund. Po, more, ku të duash. Po deshe porositë online se ja gjen zgjidhjen. Në supermarket i poshtë pallatit e gjeni Ola. Sabi, si nisin përgatitjen? Hedhim kripën. Hedhim pak krip. Ja, shumë pak sheqer. Shumë aha. Për të animuar në levitit pak, në pak maja. Ja. Pak maja. Ja. Vaj në ulliri duke hedhim tani? Po, vaj ulliri. Duhet ta përzim? Po. Ta përzim me dorë? Me dorë, po. Okej. Okay. Ja. Në vina ditët? Ndërkohë, ja, edhe pak vaj në tepsi. Tepsi, për arsye që të dalin lehtë, që mos ngjitet. Atëherë këtu kemi ujë. Ujë të vakët. E shtojmë nga pak? Ja, nga pak. E vina më në fundu kërë e një kuzhinjere. Tani po e të ndoj. Bas disa programe të përdushme, trajnime. Në direktivat e Sabi. Që të na përzihet miellin Ola të misrit me vetëm se ti e di. Sheqer dhe maja e ujë. Dhe pak vaj ulliri. Ti e di se cili është problemi im, që mua këto doreta të gjitha më rinë shumë të mëdha dhe më varen në brumë, megjithatë ky nuk është shumë i trash dhe nuk e tërheq shumë. Do të porositim gjithmonë doreta edhe më të vogla. Ekstra, ekstra small edhe pak ujë, po se ka filluar. Okay. Atëherë kuve misri në përgjithësi preferohet shumë, e kërkojnë klientët, keni... E kërkojnë shumë, shumë e kërkojnë. Ne e bëjmë me shëllirë. Me shëllirë, Shëllirën e pregatisim vetë, me speca të vendit. Po, i fusim në krip, e pasaj e përzim me qumësht, edhe me gjisë. Ju edhe djathën e prodhoni vetë, apo ja? Edhe djathën e napës, ja. Shëve Sabi, unë mendoj se kushina është lodhshme, një punë pjetë vetëm tu, të ndimona pak jo, Besi, jam, apo... Unë Besi, kam edhe i punëtore tjetër. Vete një brënda fare vete. Po, kurse fund javë, marim ndim. Pas edhe një kloqka të jashtë me disa zoqe dhe të pyta për ata zoqe të veqin. Po, vete që... Tani ka apo jo? Tani. Tre javë kam që ka ndalë. Tre javë që ka ndalë. Tre javë zoj të veqin shumë. Sabe, besë e kemi gati do dhe pakoj. Okej. Pata rosa për produkte u shimuar. I kemi therë se kemi pas. Pata kemi. Po. Kurse rosat i kanë ngrënë, i pas kanë ngrirë, se na i kanë kërkuar dhe qelim tani prapë. I qelim. Si funksionon? Zakonisht vinë me porosi apo vinë direkt nga rruga ndalojnë? Me porosi. Vinë me porosi dhe rezervime. Po shumicën e kemi me porosi. Marrin në telefon, e shohin YouTube, i shohin Instagram. E shohin të ke djela. Edhe... Gjithë edhe adresën të vim, ja, dorezat e mi. Si e mbarove tani, e kemi ta e gjithën këto. Ka ndo një stil të saktuar? Edhe jetë. Në basin në nërë absolute, në basin e vina arriti të nga prodhoj... Në mo qetësorë. Shtrije tani, shtrije. Qetësorë është mërzitur që për herë të parë, po... Jo, jo, s'ka problem. Pa rritë, lutem shumë. Është mirë? Shtype mirë, drejtoj e mirë. Drejtoj e mirë. Pritani si më ikë këto. Mua ratizën. Edhe pak vaj sipër. Edhe pak vaj sipër. E se do të vendosim në furë druri. Po. Këtë fura që kemi në shtin. Për sa, për 25 minuta? Aq do, 25 minuta. 25, 50, si tjetë nëzëtësia e furës. Perfekt. Po do të lejmë pak, të vi.
Pa. Do ta do ta mbulojmë në 10 të ngrohtë. Do ta mbulojmë. Dhe më pas do ta do ta mbulojmë këtu, të vëmë afër furrës që të ngrohtë, i vëmë një kapak sipër. Unë me Sabin do të shkojm që të bëjmë pak muhabet, ndërkohë Besi do të vi për të ndihmuar qetësorin me kecin. Bëhemi gati. Besi, tani kemi ardhur në kuzhinë, jemi me kecin. Kecin e kemi shtrirë, kemi tërur. Keci është gati, tani do fillojmë ta përgatisim, ta lidhim, ta bëjmë gati për ta vënë në hell. Ta vendosim në hell. Kemi edhe një detaj për të gjithë ata që kuptojnë nga mishi, keci ka kafshuar gjumë, do të thotë do marrë një tjetër me vete. Marrë një tjetër me vete, do të thotë shumë shpejt do të kemi një keci tjetër në hell. Sa zgjat një gatim pak a shumë i kecit në hell? Keci në hell varet nga madhësia, po. Sepse sa më i madh tjetër më shumë zgjat në pjekje. Ky është një kec mesatar që shkon rreth 7-8 kg. 7-8 kg. Atëherë i cili do na doj prapësisht rreth 2 orë. Mjeshtri që e ka tërur, të dashur miq, ka vendosur edhe pjesë të dhjamit cilat i ka farë. Kjo quhet rizda, do me thënë, e dhjamit, e cila i vjet si për të bërë mishin më të shishë. Për ta bërë më të për ta zbutur dhe për ta vajisur. Pa. Jemi do të dojmë të lidhim? Do të lidhim, po. A i zotë rivu që e ka tërë, ka gabuar që t'i fuzë i shpapua, për të t'ja lidhim. Po, i fuzë si në gjep, ka një skem që vendosin si në gjep. Po, i fuzë në gjep, ne nuk do t'ja fuzë në gjep, do t'ja bëjmë. Po, t'ja vendosin pak... Po, për prerje, kush është mjeshtri i prerjes, lutem? Se dhe prerja e mishit të shërë ko qaj e pështirë me... Pre, unë në prez vetë, faktikisht. Nga eksperienca, shpatullan më njanë, kofra më njanë, brinjët më njanë. Varet sa shumë piqet, sepse ju për shumë dhe ndhej i pishni më shumë më pak se ne, kërse ne pjekim gjënë pikën e fundit gjakë. Po. Që që është pak më e vështirë të prej sështë pastaj në fund pjekë. Po ju pëse pishni shumë, pëse nuk mësoni nga ne, si pjekim ne, avor, kultur tjetër e ne jemi ne, ju kështë që... Ka dhe një ndryshim. Ka një ndryshim, dhe gjatë. Atëre, kemi për të lidur dhe pjesën e... Kokës? E kokës, po. Tani është momenti i kriposjes. Sigurisht që kripa është shumë e rëndësishme në... Pa tjetër? Si do mund të mishit. Po. Atëre, fillojmë me kriposjen. Ide në fillim në pjesët e barkut, po. Në pjesët e barkut e brëndësme, po. Pas ta e qajmë dhe kokësit. Dhe këtu. Tani do ta vëmë. Po ky është lezeti, transporti i kecit deri tek prushi tek sjarrit. Ne i bëjmë këtu jashtë, se është dhe më mirë dhe bëhet dhe më ngadalë, si e thonë. Ngadalë dhe është ambienti vendi ventiluar nga erë. Patjetër. Pasën do të na duhet 2 orë për që kecin ta kemi gati. Një 2 orë. Mesatarisht 2 orë. 2 orë. Mas dy orësh do të kemi një mish të pjekur në mënyrë të mrekullueshme. Sigurisht. Krokant, le ta quajmë gati përderisa e bëni, nuk e bëni me gjak. Mirë se erdhe çuna, e gjithë të shtruar. Besoj u pëlqen gjithçka këtu. Shumë mirë, kemi bërë tavolinën flak fare, gjithçka gati, ushqimet e mrekullueshme. Ka ndihmuar dhe në kuzhinë, besoj, të bëjë ndonjë gjë. Në vinë jo, jo. Bukën misrit, shkoku e ke bukën e misrit me shumë. Era pashë që të sori ndeti dhe mësoj dy gjëra nga unë, e disa ko kisha që po mundesha për këtë moment që në vinë ata mbaron të një gatim dhe shko sa interesant ka dalë. Bukën e misrit dashurmiq me shëllin e ka mbaruar vetë Nevina. Zonja këto. Për të shpjegosh gjithë gatimet e tjera që ne kemi të servirë në tavolinë. Këtu kemi fillojmë nga ande, ato janë turshit, lakër dhe domate. Ti çfarë të duash më thuaj se unë të shërbej nga pak. Po, lutem. Mhm. Të duhet shumë t'i provoja të rëshit i pari. Po tjetër, këto janë të gjitha që ju i keni kuaja. Këto janë, çdo gjë këtu është produkt shtëpie. Të gjitha këto janë produkte që ne i kemi tonë. Atëre, këtu kemi fërgesën. Fërgesën me vezë. Po të ndimoj unë në këtë rast. Edhe fërgesën e kemi këtu, nuk ka problem. Ne vina do të ja pak fërgesë. Gjalpin do të aprovosh pa tjetër. Jo, kam fërgesën e kam këtu, pra. Gjalpi freskët, i sa po bërë. Kjo është gjizë. Ajo është gjizë. Patatet e
Tona? Patatet e baxhes. Të baxhes sigurisht, patjetër që po. Do kemi me qumësh dhe me kungull. Kjo është greku qumësh dhe kungull. Kjo është djathi i njom, po. Ky është djathi i Napës dhe djathi i Vis i zonës tonë. Ah, djathi vie. Ky është djathi vie i stazhinuar, pothuajse një vit, kurse ky është djathi Napë i njom i sapo bër. Kjo është një pjatë tradicionale jona që ne e quajmë Kim. Kim. Kjo është me të brëndshme qingji dhe keci dhe... Që gatuhet në furrë me drut e kjo... Po, sigurisht. Ato që ka me rak që të thori... Verë majdanozet që mblodha unë? Majdanozet u ato. Vetëm ka shkam vësot, kam bledhë vetëm... Dhe kjo është vera jonë që ne e kemi produktin tonë. Po ta bëjmë gëzuar me dhe një presht. Dhe i provosh në pak, në japë është një përshtype po fare. Unë e provoj njërë, ka të drejtë, Nedina. Përgjesa ishte shumë e mirë. Se mishin unë e provove, mishin. E provove mishin ti. Bërë një kafshata të keci të shkretën dhe. Dhe gjitha duken me të vërtet shumë të shishme. Unë përgjesën për shumë nuk e kisha provuar në njerë në këtë variant. Ishte herë e parë që e provoja dhe realisht ishte e këllqyër. Më bëhet që i u këllqen. Dhe me thënë, ne e munduar që të gjitha pjatat të bëjmë sa më originale, që të jenë sa më tipike të zonës dhe të vëndit, që të përshtaten sidomos pjesës së fshatit, domethënë sepse duke qenë se jemi në fshat, vërtet jemi 35 kilometra nga Tirana, është shumë afër, është shumë afër, por jemi në fshat. Te fshati duhet i përshtatesh në çdo gjë fshatit që kushdo që të vijë në bujtinën tonë të shijojë produktet të vërteta fshatit. Jo fshati, biologji. Ato që nuk e gjen në Tiranë në vend të tjerë. Duhet vita gjej këtu. Edhe dy beku ja vush në vit. Tani bash. Tash më mësua gjithë ju mund bëni edhe rezervimet tuaja, por sigurisht edhe nëse ju sjell rruga në Shëngjesh duhet patjetër të ndaloni në bujtinën Villa Disha. Ne do të jemi mysafir të përhershëm, pak po e sigurt, do të gëzuar gjithë bashkë. Gëzuar. Faleminderit që erdhët. Gëzuar dhe ju dashur miq, jemi javën e ardhshme, ju bëft mirë. Gëzuar. Gëzuar.